Flasim për këto trinet të festivalit. Çka do të ketë festivali? Okej, festivali fillon me datën 4 korrik, edhe gjithsesi i kanë mëshën 12 bende, ndërkombëtare edhe rajonale sigurisht. Top main artista tion për si vjet janë Dirty Loops edhe Frank Gamballe. Frank Gamballe vjen me All-Star bendën e vet. Edhe janë të 4 bende të Finlandës, njëri për të cilëve është edhe spanjoll. Është bëjë kënë lako i Shqipnisë. 403 grupi legendari Joni me nonin që si vjet prezentuar si Prezan International Band edhe Sokol Kiesi, një artist i ri që na tentoj me promovu si vjet. Edhe ju e di që vitin e kalum keni pas mësafir nga krejt Kosova, kjo festival nuk bëhet vetëm për Prizrenin. Jo, dhe është përfol shumë si festival. Unë e kumë thonë me një intervjist tjetër. A është bëhë kjo festival apo stafat për qefin e kryetarit apo Prizreni njëhet për muzikën rock? Na radhësh po tentoj me rikthy një zhanër që është pak i përshun, s'kesha me thonë i deko, po pak i fjetën, edhe po mërbote për qefin e kryetarit, edhe për qefin temë, edhe për qefin e Prizrenit, për qefin e krejme. Mendova mos keni shku si pas shijeve të kryetarit e dënë muzikën rock, le të bëjmë një festival. Nuk bëhet fjalë për rock, nuk bëhet fjalë veç për rock muzik, bëhet fjalë për rock kultur, bëhet fjalë për një koncept, për një mënyrë tjetës, për një mendësi. Edhe ne kemi ide që përmes shfrytëzimit të fuqisë, të power që ka rock muzika, me kthy rock muzikën në skenë edhe bashkë me to, mbi kthy edhe vlerat të cilat i prezanton ajo muzikë, si në aspektin artistik, si në aspektin social. Me siguri njerëzve kujtohet ajo lëvizja e hipikëve që kanë pas për qëllim paqen. Ma shumë se kur sot kemi nevojë për paqë. Ta përmes muzikës e rikthejmë edhe filozofinë e kohës së hipikëve, ku është luftu për paqë, është angazhu, është kontribu për paqë, kurse në anën tjetër, pa dosh më keq kuptu çfarë muzikën dëgjohet sot, kur të krahason rock muzikën klasike dhe bluesin, janë më të vërtet vlera të cilat ja vlen më të gjallë, ja vlen më ja prezantu gjeneratave të reja, edhe më një farë mënyre me i ushqy me vlerat e tila artistike muzikore, e të ndëgjojnë diçka që nuk skadon, apo nuk i kalon afate, nuk i kalon koha, për më tepër, sa ma shumë kalon koha, aq ma shumë i shtohet vlera. Ku është festivali, a duhet me ble bileta, apo si është ambienti festivalit? Për me ble, mund me arvesh me ble në i birë aty se bileta nuk kemi asë vjetë. Ok, ku bët? Në ITP parku në Prizreni, që është ishë baza këfurit Gjerman, që u dheqet tash e një ku prej gizë Gjerman, e cilët unë i falenderoj edhe sot për mbështetjen e madhe si financiare, si për lejimin me ndodhë festivali aty, është një lokacion i jashtëzakonshëm për me bo organizimet të tila. Këtë predispozitët e mundshme i kohë, mos më në dështu kusht gjë. Në ura sa fillon? Gjithë shka fillon 8:30 live. Që mos të vim para kohë? Po do një marë para kohë, se kohë dhe sene tjera që mund me shiu. Ka, okej. Njona për tyve ka me qenë një workshop me Frank Gamballen, që na kemi me organizu me datë 5, edhe këmë koni hopën, pa pagesa dhe workshopi pa tjetër, këmë koni hopën për gjithë të apasionun të muzikës rëk për me orë me mësu dishka për Frankut. Po gjdo ditë këmë e posë aktivitetet ndryshme, po live gjithë shka fillon 8:30.